Kjo është gjynah prej Zotit, 221 euro benzinë, pse po nxehesh me rrymë, po ta pagujmë është, jam ndalë se për arsye se 21%, veç 21.3% m'u rrit rryma, energjia elektrike është gjynah prej Zotit edhe prej popullit. Unë e kam rrogën 221 euro benzinë. Kryeministri po thotë pse po nxeheni me rrymë. Na si na dalë këtu, më thonë, s'ta paguj rrymën, a pe paguj, po me rrit halo, halo, që tash e ka rrit 16.3, sa ke para 2-3 mujve që ke protesta. I na kom, po s'na ka vetë që i na dalë, bile. Po, s'na e ba sa për kërkan, hiq. Jo, pse po nxehesh me rrymë, po ta paguj më, që na s'pethojna. Neve na kanë kallë shpijat në luftë, edhe që 30 vjetë s'na i marrë shpijat e una. As Albin Kurti, as ata tjerë për para. Ky tash i ka krejt fuqinë në dorë dhe s'ja marrë kërkujna.